Në Prishtinë, deputetët e Parlamentit Kosovës dhe ata të Serbisë diskutuan sot procesin e normalizimit marrëdhënieve mes vendeve, ndonse me qëndrimet kundërta sa i takon statusit Kosovës. Deputetët thanë se bisedime ndërmjet qeverive në procesin e ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian nuk janë të mjaftueshme për te kalimin e dallimeve thella ndërmjet të dyja palëve. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë Leonat Sheu. Deputet të Parlamentit të Kosovës dhe ati të Serbisë thanë se normalizimi marrëdhënieve ndërmjet të dyja palëve nuk mund të ndodhë vetëm nëpërmjet procesit të bisedimeve të ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian, por edhe me angazhimin e të gjitha sferave politike e publike. Këtë komentu bën në një tryezë në Prishtinë të organizuar nga Këshilli për Qeverisje Gjithëpërfshirëse. Aleks Grigorev nga ky këshill tha se takimi ndërmjet deputetëve të Parlamentit të Kosovës dhe Serbisë ka për qëllim prezantimin e pikpamjeve të tyre për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet dy vendeve. There are lots of talk about normalization, but nobody has really explained what it really means. And frankly, ka shumë biseda për normalizimin, por askush nuk e ka shpjeguar se në të vërtetë çfarë do të thotë. Dhe sinqerisht, jo atë shumë njerëz e dinë se çfarë do të thotë kjo për një qytetar të zakonshëm në Kosovë, shqiptar apo serb. Dhe mendoj se sa më shumë kemi kësaj lloj bisedash, aq më mirë do të jetë, tha ai, duke nënvizuar se këto nuk janë takime historike, dhe në fakt kjo do të duhej të ishte e përditshme. Deputeti i Parlamentit të Kosovës, Ilir Deda, tha se normalizimi i marrëdhënieve ndërmjet dy vendeve nuk është i mjaftueshëm të ndodhë vetëm nëpërmjet një dokumenti të paqes, por sipas tij duhet të bëhet edhe nëpërmjet njohjes së rolit të Kosovës si një vend që kontribuon në qëndrueshmërinë e rajonit. Nëse sot ne dhe Serbia e konsiderojmë njëri tjetrin si rreziku më i madh për interesa të sigurisë kombëtare, atëherë cila është kjo korniza e BE-s apo e partneritetit për paqe, e cila na ofron neve mundësi që mos ta shohim njëri tjetrin më në mënyrë ligjore dhe si dy vende në cilat kanë rol në stabilitet Ballkanit dhe Evropës juglindore nga ai prizëm. Deputetja Parlamentit të Serbisë Gordana Qomić thotë se vetëm rrugë drejt normalizimit të marrëdhënieve ndërmjet dy vendeve janë bisedimet e Brukselit. I fully support Brussels dialogue. I voted for that and will again. Unë plotësisht i mbështes bisedimet e Brukselit, unë kam votuar për të dhe sërish do të bëja, dhe kjo është diçka që secili politikan duhet të bëj. Ju bëni gjëra që ju besoni duke ditur se nuk do të mirëpritet, se do të quajeni tradhtar dhe që nuk do të kuptoheni nga komuniteti juaj ose komunitete tjera, por kjo është gjëja e duhur që duhet të bëhet dhe e vetmja që duhet të bëjmë, tha zonja Qomić. Dërsa deputeti i Parlamentit të Serbisë Branko Ružić thotë se bashkëpunimi ndërmjet parlamenteve është një model i mirë për të përmirësuar procesin e normalizimit të marrëdhënieve. We have to tackle all the issues that we can have a joint approach towards. Ne duhet t'i trajtojmë të gjitha çështjet që mund të kemi një qasje të përbashkët dhe nuk shon ndonjë arsye për ne që të gjejmë ndonjë çështje që do të na ndaj, sepse ka shumë çështje që mund të ndahen së bashku, pasi që ka shumë gjëra që janë në interesin e të dyja parlamenteve, tha deputeti Ružić. Deputeti i Parlamentit të Kosovës, Sadri Ferati, thot se bisedimet aktuale duhet të shërbejnë në interesin e qytetarëve të të dyja vendeve. Ai tha se ky proces duhet të jetë më dinamik dhe frytëdhënës. Dhe pra, arritja edhe marrëveshjeve tjera, edhe më të fuqishme, dhe zbatimi i tyre, një herë për gjithmonë qytetarët do ta ndjejnë se çka do të thotë se të kenë lirinë e lëvizjes, që të kenë drejtë që të ushtrojnë veprimtari që ata e dëshirojnë dhe që të takohen qoftë në rajon apo në integrimet evropiane si qytetar dhe si përfaqësues të dy shteteve në relacionet mira ndërfaqësore. Kosova dhe Serbia janë përfshirë në bisedime për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet tyre që nga viti 2011, por sfida e tyre ende mbetet mungesa e zbatimit të marrëveshjeve dhe një proces që në raste të shumta ka rritur edhe më tej tensionin ndërmjet dyja vendeve. Për zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.